Afrodita Paçarada ka vendosur të largohet nga roli opinionistes në Big Brother VIP Kosova. Lajmi e ka bërë të ditur vetë ajo gjatë primit të djeshëm në një komunikim me publikun dhe banorët. Sonte do të jetë hera e fundit që do të jem opinioniste e Big Brother VIP Kosova për arsye personale. Icon Style raportoi ekskluzivisht që para nisjes së spektaklit në poltronën e opinionistes të Big Brother VIP Kosova, së bashku me Olti Surin do të ulet edhe ish misi i Kosovës Afrodita Paçarada. Kujtojmë se edhe banorit Big Brother VIP Kosova Gjon Karrica, i njohur për publikun si Lugati, la shtëpin pasi pësoi një sulm të rëmt epileptik. Gjatë pramit të kësaj mbrëmje, Alaudin Hamiti lajmëroi se gjendja e tij është mirë, por rrugtimi i tij përfundoi kështu, sipas rregullave të Big Brother. Banorët u shfaqën shumë të mërzitur madje dhe të përlotur, e teksa i dhanë mesazhe mbështetëse. Gjoni u transferua nga produksioni në Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Me të dërguar atje, gjendja e tij është përmirësuar dhe ai është përmendur pas disa orëve. Burime nga mediat e Kosovës bëjmë dije se këngëtari pas përmendjeve është transferuar në repartin intensiv. Për gjendjen e tij, vëllai i madh i ka njoftuar edhe banorët përmes një zarfi të dërguar brenda në shtëpi pak më herët.